27 vjeçari Amza Çela, i cili masakroi me thik në fshatin Jau pas të skraparit mbrëmjen e së hënës, 77 vjeçari Ramadan Çela është përballur sot me togat e zeza të gjykatës Beratit. Prokurori i çështjes Tasim Puci ka kërkuar burg pa afat dhe vlerësimin të lishëm të masës së sigurisë të të arrestuarit, ndërkohë që avokati ka pretenduar se ai vuan nga probleme të shëndetit mendor, gjë që nuk mund të vërtetohej pasi ai nuk kishte një raport mjekësor për t'ia paraqitur gjykatës. Pasi i shqyrtoi të dyja palët, si palën akuzatore dhe atë mbrojtëse, gjyqtarja e çështjes Adelaida Gjuzi vendosi të cilësonte të lishëm arrestimin e 37 vjeçarit Amza Çela dhe vendosi për të masën e sigurisë arrest me burg. Zoti Mamuta, ju ishit avokati 37 vjeçarit, çfarë u vendos në seancë? Gjykata regjistroi Berat vlerësoi të lishëm arrestin flagrant të shtetasit Amza Çela dhe caktoi masën e arrestit në burg. Juve më thatë që... Gjukata miratoj vendimin që caktoj prokurirët e gjysa. Do më kërkesi që miratoj që kërkoj, do më kërkesi në bërë nga prokurirët e gjysa Berat. Juve çfarë kërkuat, zëtë avokat? Po, ne bëm deklarimet e nevojshme, shteta si Amza Çela, si që kanë deklaruar edhe vllajti Suleman Çela, vuan nga një sëmundje e qërgullimit mendor, ndije i penduar, pretendoj që ishte ofenduar nga viktima, to ishin. Atere, a ka një raport mjekësor që e vërteton se Amza Çela është i sëmur? Në momentin aktual që u bë vlerësimi i arrestit dhe caktimi masë sigurimit, nuk ishim një dokument të tillë. Kjo mbetet për të marrë dhe provuar nga prokuroria e gjysmës Berat për të administruar këtë provë. Zoti avokat, çfarë tha veti pa i? Po, e pranoi dhe ndjeti penduar. E pranoi dhe ndjeti penduar. Faleminderit. Thank you.